Kryetari të Partisë Demokratike Sali Berisha në çelje të fushatës ishin edhe 23 parti aleate që janë pjesë e koalicionit Bashk Fitojmë, si dhe mbështetës të kandidatëve për krye bashkiak të këtij koalicioni. Veç aleatëve, pjesë e çeljes së fushatës u bën edhe deputet që deri dje kishin mbajtur qëndrim kritik ndaj liderit historik, por që tashmë janë bërë pjesë e Bashkimit të Demokratëve për fitoren e 14 majit. Në stadiumin Air Albania, ndër të tjerë ishin edhe deputetët Ervin Saljani, Bledion Albati apo Ilda Dhori. Para nisjes së aktivitetit për çeljen e fushatës, deputeti Ervin Saljani u shpreh se opozita ka sot për detyrë të kryejë ndryshimin e shumë pritur. Pa diskutim, ajo që presim ne është ajo që presim çdo shqiptar, ndryshimin me votë qeverisjeve vendore dhe pa diskutim hyrje në sistem të opozitës. Mos harrojmë që në 2019 për gaftë Partisë Demokratike quaj pavarësisht se u kanë qenë kundërsaj. Partia Demokratike nuk mori pjesë në zgjedhje, kështu që ky është moment për të rikthyer sistemin, për të treguar në votë ndryshimin dhe pa diskutim për të rikuperuar atë që gabimin që bën 2019. Sot besoj që detyrimi çdo opozitari, çdo deputeti jetë me kandidatët dhe dalë nga i procesi që është procesi primareve dhe të votojnë masivisht kandidatët e koalicionit Bashkëfitojmë. E teksa pjesa më e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike ishin pjesë e çeljes së fushatës në stadiumin Air Albania. Edhe një numër i madh i deputetëve kritik janë bërë pjesë e fushatës, duke mbështetur kandidatët e opozitës të dalë nga primaret e mbajtura nga Partia Demokratike.